Kisha zotin Kamberi pak për para, edhe le themi bisedën e mbyllëm tek fakti që shqiptarët në luginën e Preshevës nuk janë një zëri, nuk janë të bashkuar për të quar, po themi një zë më të fuqishëm në parlamentin e Serbisë për të drejtat e tyre gjithmonë e më shumë të mohuara, që besoj ma konfirmoni edhe ju si kryetar komune. Si është situata? Pse ka aq shumë përplasje mes njëri tjetrit, mes shqiptarëve të luginës Preshevës? Po, jo, nuk muj me konfirmu për arsye se më kam më pak asë më shumë për plasi se sa i shohim në gjitha krojët shqiptare, se sa i shohim edhe në Tiran, se sa i shohim edhe në Prishtin, se sa i kemi parë edhe në enda procesit e Rambojes, se sa i kemi parë edhe në fazën e shtetë në tërkimi deri në pavarësi në Kosovës, se sa edhe kemi parë në vetë themelimin në pavarësisë të Kosovës pa shtetit tonë, Republikës sonë, kur është kundërshtua nga vetë vendosja atëshën që ka qenë kundër femininit, kundër flamurit e qështje. Dhe thotë, nuk është që përqarja jonë këtu në luginë të Preshevës është arsyja, apo si që para që është ndëgjoja dhe në disa emisione tjera, që është një arsyja përse ne jemi në këtë pozit, de facto nuk është ashtu, de facto është një Serbi e cila është agresive në vazhdimësi nga vitet e 90-ta, politikët të cëti ka implementuar në vitet e 90-ta në Kosovë, vazhdojmë të implementoje edhe në vazhdimësi e në lukim të Preshevës pas luftës se UÇK-s në 99-ën, në është lirimit të Kosovës, dhe në këtë formë ka vazhduar pra 20 viteve të fundit, më shumë se 20 viteve të fundit, dhe jo vetëm e kaq, por edhe ka shtuar dozën e pasivizimit në luginë të Preshevës nga 2011, ku të gjithë stakeholderët të thotë kanë interes në rajon, u filluar nga Brukseli, deri në Washington, deri në Tiran, edhe në Prishtin, i kanë pasur në sytë të mbyllur nga kjo zhvillim, dhe të gjithë kishin mujtë të bëjnë shumë ma shumë se sa kanë bërë, dhe në këtë adresë, unë nuk të ditë nga Serbia, që i ka bërë këto, është nuk i bërë pandal, në më nga jena në 2023, dhe e në diskriminomi, unë jam nga një kryetarit të gjdo vjet i paguaj ka 2 ore, vetëm se vendosi flamurin komtar shqiptar në godinën e komunës, shqiptar të tonë vazhdojnë, jo vetëm në diskriminim, por edhe me pasivizim, pra pasivizion nga adresës, pasivizion nga shërbimet civile, nuk kanë drejt me ndërtu në pronës të tërë, nuk kanë mundësi me votu, po kanë në tjelë me vazhdu dokumentacionet të tërës si letë njëftimi, ID karta, apo edhe pasaporta. Dhe kështu që këto gjërët, po të shikonu, ne shqiptarët në vëgjim të Preshevës, një të pasë qishën, sepse në parlamentin e Serbijës e në 350 deputet, prej 250 deputetve, maksimalin që ka kemi mujtë në të arrimë, njëherë në historien tonë të rëdhe që arë politikë bërë në Serbi, ka qenë që i kemi pasë 3 deputet, tani e kemi vetëm një deputet, pikrish për atë deputet vetëm e kemi një, sepse e ka torpedu marveshën e Tiranës të Zeminizirës, që kemi mujtë i mërim të 3 deputet, po si një, si 3, si 4 maksimum matematikisht që i mujtë i arrim, nuk janë të fuqishëm të mjaftushëm për mujtë në 246 deputet tjerë serb, nacionalist, të bashkuar dhe të unifikuar në qëndrimin kundrejt Shqiptarëve dhe Kosovës, i luftojmë edhe të luftojmë për drejtët e tona. Edhe kjo munges e realitetit politik nga Tirana dhe Prishtina më dhe mua më shumë, sësa aja luftën të tona e bëjmë këndër Serbijës, dhe Serbija që e bëjmë vazhdimisht i luftën këndër neshtë. Se para syve të Prishtinës dhe para syve të Tiranës, gjithë kjo ka ndohë 20 viteve të fundit, dhe sot një minoriteti më i diskriminuar, dhe një minoriteti i cili vetë një shqiptar i ka të pasivizuar nga adresën dhe tyre, dhe ta shalat do të besedojnë për unifikimin e shqiptarën e ligin të Preshevës, që për mua është fakt sa që sharak. E kuptoj, si mendon, në qëfar drejtimi duhet të ecim që të kemi mundësi ti bëjmë këta njërës të jetojnë në kushte normale, dhe të mos e braktisin vëndin edhe të ngelen shumë më pak nga që janë tani, e shumë më pak nga që kanë qënë vite për para. Jo, thotë shumë mirë. Porrudhemi, sa më shumë porrudhemi, ndëgjova dhe analistët më partë që kemë të kjo është. Ndëgjova që thanë, janë konflikte në sërë botën të të përzhvillohen, e tash më të humbin fokusin dhe du të koncentrohemi në zhvillimet globale, e tjera.
Në pikë të parë mendoj ndryshe, ne do ta shpjegojmë në shtëpinë tonë. Në këtë kontekst, në kontekstin e pyetjes juaj, është shumë rëndësishme ne që të dalojmë për përgjegjësi. Pikë të parë një herë kemi një obligim shtetësues të thonë ka Shqipëria, kemi një obligim politiko-moral të thonë ka Prishtina. Ne në login të Preshevës kemi peng edhe diktim e dialogut, e thonë e zhvillon jo Tirana apo Shqipëria, po e zhvillon Kosova me Serbien, ku mediator janë bashkimin Evropian dhe Shtetet Bashkuara. Dhe në këtë kontekst, Prishtina, si do mos e ka obligimin politiko-moral, për ne edhe mënda këti procesit të dialogut, më kujdes njëjtë si që bënë Serbia në Serbet në vërit e Kosovës apo në Kosovë në përgjësi. Pra, e kemi me një anë, një Prishtinë o një Kosovë, e cila minoritetin e saj në anën e Serbisë e neglizhon totalisht, tre viteve të fundit edhe mundohet edhe me përqarë, në vazhdimësi, me dora posës të ndryshme në lugin dhe beshevës, që pak më pari patët në emision. Dhe në anën tjetër e kemi një Serbi, e cila në verit e Kosovës, po në sekserbet dhe pjesët tjere të Kosovës, investon rreth 800 milion dolar në viteve të fundit, dhe investon të kata mimbajtë aktivatë, dhe me mbrojt tezën e Beogradit që Kosova është pjesë të Serbisë. Do thot, ne kemi një disbalans këtu, dhe Prishtina këtu, 20 viteve të fundit, ka treguar jo vetëm një neglizhencë, por edhe një dilettantizëm politik, duke patur parasysh obligimin që ata kanë moralo-politik ndaj nesh në lugin të Brishtinës. Prishtina zyrtare është konsideruar madje shumë e guximshme. Si mendon, kishte mundësi të bënte më shumë, a mund t'i çonte, po themi, bisedimet edhe negociatat deri në limite, me gjithë kundështit që ka pasur, të paktën për linjën që Albin Kurti ka mbajtur për reciprocitetin. Ku të regu e guximshme, së di? Është kritikuar, le themi, gjatë gjithë kohës të tryezës edhe të tryezave dhe të negociatave, është kritikuar për mos kompromise. Deri ku, dhe me thënë, qëfar duhet bënte konkretisht, si pas jush? Unë nuk e njofë një politikanin të li përmenda 3 vite dhe ka bërë ma shumë kompromisës dhe Albin Kurti. Albin Kurti ka pranuar asociacionin të tërën e ka luftuar 10 vite të fondit. Albin Kurti ka pranuar mërveshën e Ohrit, ku ka pranuar në utërhet nga reciprocitetit. Albin Kurti ka pranuar që Lugina e Preshevës dhe ideja që të Lugina e Preshevës tjetë një vend kure, që për sveti pas fajtë implementuar, mos të përmendët pare në mërveshën e Ohrit. Unë më kompon një politikan ma kamelion, se sa Albin Kurti, i cili e bën gjithë këtë, duke patër përhësysht idejën e ti që populata jonë është analfabet. A i mendon të në nuk kuptojmë nuk pari vesh. Për neve në lugin të vëzhe, Albin Kurti është trasar shumëtar, sepse e ka borohës me mërveshën e Ohrit, aspiratën të ndërën në që nga pjesë e Republikës e Kosovës. Dhe ju e pris një zgjidhje nga tani ma? Nga Serbia? Nga Shqipëria? Nga Edi Rama? Jo. Nga Aleksandar Vučić të ndryshoj qëndrim? Jo, pikrish në Aleksandar Vučić nuk e presë, sepse Aleksandar Vučić të vitet dhe fundit nuk kam ndryshuar qëndrim të më Shqiptare në lukin të Preshevës, po në Shqiptare në përgjësi. Që përveç Shqiptare të thotë si një në Shqipëri, Tiranën zërtare, a me qërë Shqiptare është në një konflikt të hapër, pra une një herë thëmë, një një herë thëmë, një qënë një herë, një milion herë thëmë, ta nuk presë një gjithi prej Serbijës. E kuptoj. Po shka presë një në është që në poatës e këti zhvillimit u bët me dialogun dhe që ne imi diktim të pikrish këti dialogun, në spako, minimumi është që mos të neglizhoni nga Prishtina të tërë dhe mos të përqani nga Prishtina të tërë që shka ndota shtë me viteve të fundit në overheqen e kriminalitetit të Kurtit. E kuptoj, shiko, Zoti Arifi, kritika tuaja për qeverinë e Kosovës edhe për mungesën, po themi, të mbështetjes nga ana e Shqipërisë, janë shumë të qarta, po ju vetë në pozitën e kryetarit komunës, mund bëni diçka më tepër? Edhe si? Shikoni, dikush që në ndëgjom të ashtë, ose që në kam dëgjuar dëherë, duni kuptoni, unë jam kryetari i punës, dhe ne nuk rrimë këtu gjithë ditë në kafa, nuk punojmë asë gjithë. Ne punojmë në forefront, në frontin
kombëtar shqiptar, ne jemi ata të sot luftojmë. Unë dhe të gjithë ata ekipa jeme, të gjithë edhe partit, edhe kolegët e me, të sot i patët pak për arët në emision. Të gjithë ne këtu luftojmë për qëshqim kombëtare, për drejtet e tona elementare, për me mujtë të marë shlirë frymë, për me mujtë me qenë ata të sot ndjeni këtu autokton në vazhdimësi edhe me të shigu ndaj fëmijëve tonë. Kështu që në këtë kontekst, da nuk kemi ne këtu duar, se pojtë, duar kryq, da nuk kemi bërë asë gjë dhe kemi pritë ashtë Tirana dhe Prishtina për e zhjith, apo jo. Nej, na kemi punuar, këtë pari dhe nuk të kuptoni. Ne kemi lovuar dhe kena punuar në State Department të Serbia që fenomeni i pasivizimit nga Serbia të pjesë e raportit vjetor të State Department. Edhe nga 2021 tani më është. Ne kemi punuar në Bashkimin Evropian dhe kemi lovuar që pasivizimi i Serbisë në Shqiptarëve në Ndimin e Përgjithshëm të pjesë e raportit vjetor të Evropian. Gjithashtu kemi lëbuar që në raportet e Helsinki Commission nga 2019 dhe këndej, janë të gjitha raportet të qarta që pasivizimi është një dëmë që i bëhet në mënyrë selektive shqiptarëve në Rrugën e Veshjeve dhe në këtë formë i shkel drejtat tona elementare. Ne kemi edhe dokumentin tjetër i cili është një rezolutë që e ka pruar Parlamenti i Bashkimit Evropian për të thotë në Shqiptari ndoshta edhe vetë ju, pa dashur me ju paraqitur, nuk e keni informacionin e duhur. Në vitin e kaluar, Bashkimi Evropian e falë parlamentin e saj, ka pruar një rezolut që e ka dënuar pasivizimin e shqiptarëve në Lugin të Prishtinës, dhe ka kërkuar nga Serbia sqarimin në të detaje se kjo bëhet në mënyrë selektive ndaj shqiptarëve. Do thotë, tash e kemi në Human Rights Report, tash e kemi në dokument që të tretë dokument që është Human Rights Report, i cili i shërben shtëpijës së parë, për ndërtimin e politikave të saj kundrejt fenomeneve të ndryshme në botë, pra në konkret në Luginë e Veshjeve të pasivizimit. E kuptoj. Edhe momenti ku Bajram Begu, presidenti i Shqipërisë, në mbledhjen e OKP-s, tash para disa javësh, e ka cekur në nivelin më të lartë politik çështjen e Luginë e Veshjeve. Kemi edhe vazhdimësi edhe atë Ferit Hoxhës që ka bërë me kështu të domethënë, këto janë punët tona, nuk janë punët e Prishtinës apo Tiranës. E kuptoj. Edhe ne kemi punuar, por, qaq, nuk mujmë më shumë. Dhe nuk mujmë më shtymë e së një. I keni prekur limitet. Dhe nuk mujmë të imponojmë Serbisë që të jetë një shtetë demokratik që i respekton drejtat e që të naloj e rahat marë në frimë, që të pojmë të zhjithë në mjetën tonë. E qartë, e qartë. Nuk të të e këtu, të shumë që të përën e vazhdu, por du me jam ndërprejit të tali, tu është në moment qeder. Tu është Tirana tash edhe Prishtina, të pikë të pari. Dhe këtë fatë, për dhej sa në Bashkimin Evropian, edhe në Shtetë Bashkuara, me tia është endë në protestë të ngritje, Prishtina dhe Tirana o fondasht e qenë dhe njëre dhe projekte konkrete në përmisimin e kvalitetit të jetës në Lugin të Prishtinës. Okej, e mbyllim me këtë, zotë Jarifi? Sepse janë overlap problemet. Njëra është politike drejtë tona, qëtëra është nga duhet në hangër bukë, në duhet në pasë shkollët të ndërtuarë, në duhet në pasën shtëpitë e shënetet të ndërtuarë, në duhet në pasën tekste shkollore, në duhet në pasën e tjera, tjera, tjera. Shumë e qarë.